Ditën e djeshme, Dionis Biba ka mbyllur rrugtimin e tij në ferma VIP. Pas i ka mbledhur gjithë fermerët së bashku, ai u ka komunikuar se është dorëzuar dhe nuk do ta vazhdoj më lojën në fermë. Unë kam vendosur të largohem nga ferma dhe këtë e them seriozisht. Nuk e përballoj dot më. Kam ditë që e mendoj. Jam dorëzuar, nuk mundem. Valizhen e kam bërë gati, kam folur dhe do të largohem tani. Nuk mundem më, tha Dionisi. Dionisi përgatiti valizhen, ka përqafuar fermerët dhe është larguar nga ferma VIP. Dionis Biba ka hyrë në fermë që prej fillimit të 22 marsit, ku disa herë është shpallur edhe i preferuari i publikut.